Krejt ndryshe nga ekspozitat e tjera të paraqitura në Tiranë, artistja e re Egla Mema i sjell një stil ndryshe, tablo me figura të krijuara në qendisje. Jo vetëm kaq, por ajzoi të risjell në vëmendje trashëgiminë kulturore. Si subjekt ka zgjedhur epitafin e Glavenicës, një nga veprat më të rëndësishme të kohës mesjetare dhe një nga më të rrallat që gjenden në Ballkan. Risjell në një dimension krejt të ri në 27 qendisje. Risolla epitafin për arsye sepse është pjesë e trashëgimisë tonë kulturore, duke qenë se në vitet e mia studimore ka nisur ky rrugtim dhe më pas çela një ekspozitë po nga etnografia dhe më pas kalova tek epitafi. Egda i ka zbërthyer duke i paraqitur në tablo të ndryshme. Krishtin e vdekur, Shënmërinë, profetët dhe engjëjt vajtues vinë me ngjyra të ndryshme sipas gjendjes që përçojnë. Në këtë ekspozitë nuk ka teknikisht lidhje me epitafin, e vetëm një gjë që është marrë motivi, figurat dhe linja e vizatimit. Pastaj gjitha ka kaluar në zmadhim dhe krejt mënyra e bërjes është e imja. Por të treguar subjektin e epitafit, artistës i janë dashur 3 vite punë dhe në refen teknikën e përdorur. Në fillim ishte pak e vështirë, sepse ishte një lloj eksperimenti, qëndisje plus boj, e gjitha të kthej në kanavac dhe proceset gjatë rrugës edhe mund të dështonin, sepse ishte një ere për mua. Teknikisht mund të krijoheshin rrudha nga vendosja e vinovilit. Teknika ka filluar nga pëlhur tekstili, e cila ka qënë pambu ose lin dhe është vizatuar, qëndisur dhe më pas mbërthyer në kanavac, që është trajtuar sfondi, që është bërë gjithaj ngrirë. Kjo nuk është hera e parë që Egla vjen me një ekspozitë të tillë, që ringjall traditën e qendisjes e që me të zgjedh të trajtoj trashëgimi të ndryshme nga e kaluara jonë.